Viroza që po qarkullon në Shqipëri ka ndikim direkt edhe në shfaqjen e gripit të syrit. Mjekja Lumturi Hasa thot se dimri shënon edhe numrin më të lartë të rasteve me këtë problem. Kryesisht më të prekur janë fëmijët dhe të smurët kronik të kësa vërehet që në 10 fëmijë, 5 janë të prekur nga gripi syrit. Rastet e gripit të syrit janë shtuar në gjithë vendin. Lari ishte paraqitur situata në Elbasan, ka fluks të qytetarëve të cilët paraqiten me këtë infeksion. Jemi në sezonin e dimrit, kemi dhe rritje të rasteve të gripit të syrit. Prek të gjithë grup mosha, po më të rrezikuar dhe rritje të shumta kemi tek fëmijët dhe të smurët kronik. Rastet në javën e fundit janë shtuar më tepër, por si që dihet, gripi i syrit është një virus më pak i përhapur se gripi stinor. Në total sa raste ka? Nëse referohen në vizitës së një dite, në 10 apo 15 individ pacient të ekzaminuar, konstatojmë që 4 deri në 5 fëmijë kemi të infektuar me gripin e syrit. Po moshë të madhe? Moshat e madhe janë moshat që janë sëmundjet kronike, mund të kemi rastet më pak se të sëmurët që janë pediatrik apo moshat e fëmijëve, grup moshat e fëmijëve. Por veç faqes së gripit të syrit, mjekët shohin si shqetësim vetë kurimin e qytetarëve të cilët në shumë raste agravojnë problemin, ndërkohë që neglizhenca tekson mjekja ka çuar në përkeqësimin e simptomave, përpasoj edhe kurimi është më i zgjatur në kohë. Si mund ta kuptojmë qytetarin që është prekur nga ky infeksion? Kjo është një sëmundje akute që të njofton me një herë, normalisht i sëmurit pije në gjumë pa simptoma, të nesme ngrihet me irritim të syve, ndonjëherë me skleba, me edem, me endje të kapakut të syrit, nuk përballon dot drita dhe forta, të cilat të njoftojnë, diçka nuk shkon mirë me syrin, me shëndetin e syrit. Ashtu si ku prek virusat prekin mukozën e rrugëve respiratore, prek edhe mukozën e syrit. Situata ku është në gjendje më të agravuar, do një kohë shumë të gjatë për të kuruar, nëse kapet në 2-3 ditën e parë, mund të kurojmë dhe ajo zgjat nga 4 deri në 15 ditë. Çfarë është këshilla që i rekomandon qytetarët, duke qenë që është një grip ose virus i cili kalon lehtë nga një person tjetër? Atëherë, duke qenë që është një infeksion që transmetohet dhe të tjerë, në grup moshat e fëmijëve, unë do të rekomandoja në rreth të parë qëndrimin në shtëpi, higjiena parësore. Gripi syrit përhapet përmes kontakteve me personat e prekur ndaj shmangje, grumbullimeve është zgjidhja që rekomandojnë mjekët, ndërsa këshillojnë të mos neglizhohen simptomat fillestare si kruarja apo skuqje e syrit. Duke qenë se infeksioni është ngjitës, kërkohet izolim të rasteve në shtëpi dhe kujdes maksimal për higjienën.